إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وسلامه عليه. ثم أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها. Falënderimet dhe lavdërimet i takojnë Allahut xhela xhelaluhu, atë falenderojmë dhe vetëm prej tij ndihmë dhe falë kërkojmë. Përshëndesim Zotërin e krijesave Muhammedin alayhis salam, familjen e tij, shokët e tij dhe të gjithë ata të cilët trasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. E më pastaj të ndershëm vëllezër, sot me lehen Allahut do të shoqërohemi me grupin e tretë prej tre grupeve të cilët do të jenë të shpëtuar, të amnistuar, të ndihmuar në hijen e Allahut në ditën e gjykimit. Atë ditë kur nuk ka shpëtim tjetër pos tek Allahu, atë ditë kur nuk ka amnisti tjetër pos prej Allahut, atë ditë kur nuk ka fllad tjetër pos tek Allahu i madhreshëm. Grupi i tretë është, siç ka thënë pejgamberi alayhis salam, wa rajulun qalbuhu muallakun bil masajid, dhe një njeri që zemra e tij është e lidhur me xhamit. Të ndershëm vëllezër, duke qenë se njeriu është krijesë sociale, emocionale dhe humane, si i tillë ka nevojë të frekuentojë vende të ndryshme. Ka nevojë për institucione të arsimit, për shkolla. Ka nevojë për institucione të shëndetësisë. Ka nevojë për tregje. Ka nevojë dhe për vend banime të afërmve. Por dhe ka nevojë për institucione shpirtërore si që në xhamit. Prandaj, me që Allahu xhelle xhelaluhu është krijuesi i qiellit dhe i tokës dhe gjithçka që ka në të, është e drejtë ekskluzive e tij që të përzgjedh atë që është më e mira për njeriu, për robin e tij. Prandaj, duke mos i injoru objektet të cilat folëm më parë, por se secila prej tyre ka vendin dhe pozitën e vet, Allahu i madhreshëm thret në faktet hyjnore se prej vendeve që Zoti i don shumë, të gjitha të tjerat kanë vlera dhe shfrytëzohen për aq sa dim të shfrytëzojmë, mirë po në mesin e këtyre objekteve është përzgjedh xhamia, që njeriu ta e lidh, besimtari ta e lidh zemrën me të për shkak të vlerave shumë dimensionale. Prandaj të ndershëm vëllezër, patjetër se me që Allahu është ai i cili përzgjedh objektet dhe krijesat e tij, pa tjetër se i vendosë edhe çmimet e atyre që i përzgjedh.
Andaj dhe, Allahu e ka vendos çmimin e xhamis si objekt dhe është quajt vendi më i dashur tek Allahu. Kësi soje ka promovu pejgamberi a.s. duke thonë e habbul biladi ila Allahi mesajiduha. Vendet më të dashura tek Allahu janë xhamit. E pastaj janë përzgjedh personat të cilët e frekuentojnë atë. Pra është vendos një çmimi atyre që e frekuentojnë xhamin. Prandaj dhe Allahu e ka marrë përsipër me e siguru, me e garantu një person i cili e frekuenton xhamin. Siç thot pejgamberi alayhis salam, në mesin e tre personave, tre njerëzve, tri kategorive të njerëzve, që i garanton Allahu apo i ka marrë përsipër mi garantu dhe është ai i cili frekuenton xhamin. Por jo vetëm kaq. Por se duke qenë se lidhja e personit, e besimtarit me xhamin ka vlerë të madhe tek Allahu, që i bie se e don xhamin, aty e adhuron Allahun, përmallohet për xhamin, ky person ka një tretman të veçantë hynor, prandaj dhe janë thurë thanje të shumta profetike lidhur me vlerën ati cili frekuenton xhamin. Më lejoni që ti shkëpos disa prej tyre. Thot pejgamberi a.s. Një njeri i cili abdesohet me abdesim të mirë në shtëpinë e tij, merr abdes mirë. E pastaj del prej shtëpisë së tij, për të shkuar në xhami. Çdo hap që e hapon, njëri hap ja shënon një shpërblim, kurse tjetri ja fshin një mëkat, derisa të shkon në xhami. E më thoni për Allahun, sa hapa ju i keni bën vetëm për një namaz nga shtëpia deri në xhami. Pra, kjo është një prej vlerave të frekuentimit të xhamis, që nuk është i barabart me asnjë objekt tjetër, kudo që të shkosh, madje edhe në vizitet të smuarve dhe të afërve, apo të shëru, apo për të kërku dituri, nuk e ka këtë vlerë. Po jo vetëm kaq. Por thot pejgamberi e sam në vazhdim të këtij hadithi. Pastaj thot, kur të hyn në xhami, trajtohet te Allahu namazli edhe nëse ai qëndron në xhami. Vetëm që qëndron në xhami e ki statusin e namazliut. Por jo vetëm kaq. Kur të hyn në xhami, e presin melekët, të cilët në vazhdimsi bajnë lutje për te e me theks të veçantë këtë lutje. Allahum maghfir lehu, Allahum erhamhu, Allahum e tub alej. O Zot, fale këtë. O Zot, mëshiroje këtë. O Zot, pranoje pendimin. E cili prej neve nuk kemi nevojë për faljen, amnistin dhe mëshirën e Zotit. Po të ndershëm vëllezër, të gjithë kemi nevojë, thot pejgamberi alayhis salam, të gjitha këto benefite i arrin një frekuentues i xhamis nëse nuk mkaton në xhami. Prandaj të ndershëm vëllezër, sigurisht se në kohën të cilin ne po flasemi e me që ky vit është paksa i veçantë, të gjithë jemi përmallu për çabën. Cili prej neve nuk është përmallu për çabën dhe sigurisht se shumë nga ne ka planifiku që këtë vit ta e kryjnë të haxhin, mirë po ja që caktimi Zotit këtë vit dhe nuk mund ta e kryjnë haxhin. A donë të ta përcjeli një siharic profetik që ty ta mundëson të arrish shpërblimin e haxhiut në ihrama nëse ti e frekuentues i rregullt i xhamis? Kështu të përgëzon pejgamberi a.s. Si që thot, transmiton e buhorerete, thot pejgamberi a.s. Ai cili abdesohet mirë në shtëpinë e ti dhe nuk del për asgjë tjetër pos për ta kry urdhrin e Zotit, ai e ka shpërblimin e haxhiut në ihrama derisa të kthehet në shtëpinë e ti. Pra ky është frekuentues i xhamis. Për atë arsye të ndershëm vëllezër, jo rastësisht pra është përzgjedh në mesin e kategorive të njerëzve që në ditën e gjykimit të jenë të shpëtuar ai që zemra e tij është e lidhur me xhamin. E a thua vallë, pse të gjitha këto sihariqe dhe shumë të tjera që nuk na premton koha ti potencojmë? Arsyet janë të shumta, mirë po i specifikoj dy të përgjithshme nga shumë të tjera. Arsyeja e përfitimit, sepse të ndershëm vëllezër, fillimisht duhet ditur se Zoti Xhelle Xhelaluhu për caktimin e normave hynore që e ka bë në favor të individit, familjes dhe shoqërisë në përgjithësi e të njerëzimit. Prandaj, këto dobi fillimisht i kthehen komponentave kryesore që Allah e ka kriju njeriun, komponentes
shpirtërore, emocionale e fizike. E këto i arrin përmes xhamis. Pra, me frekuentimin në xhami e ndriçon shpirtin, e ndriçon mendjen, por dhe i ndriçon vlerat e tua njerëzore. Dhe realiteti i dytë është dobia që mirret nga ky institucion e që dua ta potencoj në pjesën e dytë të kësaj hutbe. Lutem për vetvete dhe për ju, luteni edhe ju sepse Allahu është falës i madh. Elhamdulillahi Rabbil Alamin, wa l'aqibatu lil muttaqin, wa l'udwana illa 'ala adh-dhalimin, wa afdalus salati wa tammu taslimu 'ala al-mab'uthi rahmatan lil alamin, wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Po të ndershëm vëllezër, nga dy arsyet se pse është specifiku xhamia, frekuentimi i xhamis, apo është leju lidhja e zemrës me xhamin, është dhe ana e dobive që mirret nga ky institucion. Dhe dobit janë shumë dimensionale. Dobi shpirtërore dhe fetare. Pra ky është vendi i edukimit të shpirtit, të trupit dhe mendjes. Askush nuk del nga ky institucion me gjëra negative. Vazhdimisht plotësohet. Si shtot dhe Allahu në Kur'an, wa anel mesajjida lillah, fela te du me Allahi ahada. Gjamit jenë dërtuar për të adhuru Allahun, mësë adhuronin e të askën tjetër posti. Pra, përveç adhurimit të Allahut, arrihin dhe shpërblimit të shumë të që i potencova. Por dhe jenë dobit edukativo arsimore. Këtu pra arsimohet individi. Këtu ngritën vlerat individuale dhe familjare. Nga këtu ngritët njeriu në të gjitha stadet e jetës e njeriu. E pastaj janë dhe dobit sociale dhe humane. Pra, nga këto institucione hynore, pra nga xhamit, gjithsesi se plotësohen edhe vlerat sociale dhe humane që burojnë në të gjitha grupet dhe për të gjitha grupet e tjera që investohet për to. Pra, duke i pas parasysh, këto dobit të shumta është përzgjedh, pra, që në mesin e kategorive, grupeve të shpëtuara në ditën e gjykimit, jenë dhe ata të cilët përmallohen për xhamin. Ata që investojnë për xhamin, ata që e dojnë xhamin, ata që japin për xhamin, ata që e shfrytëzojnë xhamin, dhe kësisoj dalin të kompletuar. E lusim Allahun e madhreshëm që zemrat tona të lidh me xhamin, që Allah na mundëson të përfitojmë prej xhamive, të përmallohemi për xhamit, të investojmë për xhamit. E lusim Allahun që na uzon neve, familjet tona, shoqërinë tonë, lusim Allahun që të shërën të smuarit tanë, të mishërën të moshuarit tanë dhe të vdekurit tanë. Inna Allahe wa melaiketahu yusallun ala nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Inna Allahe ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha عن الفحشاء والمنكر والباغي يعظكم لعلكم تذكرون فلنمس لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله